Përshëndetjet e nderuar shikues, për i takohemi edhe këtë javë në emisionin Horizont. Jemi sot këtu për diskutuar për shumë çështje rreth komunës së Tetovës, Këshillit Komunës dhe situatat e krijuara së fundmi. Me mua këtu për diskutuar për këto tema është kryetari i Këshillit Besar Durmishi. Faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit. Është Andi Sulejmani nga lista Më Mirë për Tetovën. Faleminderit Andi. Dhe Blerim Osmani nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Faleminderit. Kryetari i Këshillit do e vijojnë me ju i pari na tregoni si është situata momentale në Këshillin e Komunës së Tetovës. Faleminderit për pyetjen. Atëherë unë do bëj një retrospektiv të situatës dhe më pas do të dal tek situata në cilën gjendemi ne. Siç e dini, me përfundimin e zgjedhjeve lokale të 29 tetorit të vitit 2021, vetëm se Lëvizja Besa mori shumicën e votave të qytetarëve dhe mori mandatin për të udhëtuar me komunën. Më pas duhet që të formohet shumica e këshillit. Lëvizja Besa kishte 8 mandate, 8 këshilltar, bashkërisht me Aleancën për Shqiptarë, 2 këshilltar, 10, me VMRO-DPMNE 4-14 dhe me listën Më Mirë për Tetovën 16, u bë një shumicë në këshillin e komunës së Tetovës. Shumicë e brisht, por që për të vazhduar me punë mundeshte të fillon nga i moment kur u krijua ajo shumicë. Në fillim nisëm që ti përfundojmë punët të cilët kishin ngelur. Do me thonë duheshte që të përgatitet buxheti për vitin para prak, edhe duheshte që të kalohen llogarit raportet kuartale, të raportin kuartal parë, ty, tret, edhe më pastaj, pas vitit të ri, të kalon edhe raportet kuartalet të periudhës së 4 dhe raportin vjetor të ndërmarjeve, të sektorve dhe të komunës të Tetovës, të shkollave, të mesme shkollave, fillore, gjithave, më ra. Ne në bashkëpunim me gjithë grupet e këshilltarve të shumicës, po sërish, nuk është se kemi pasur qëndrime të kundërta, po shpeshherë kemi pasur munges për afrimi qëndrimesh. Me cila? Po me gjitha palet. Dhe me thënë edhe me... Konkretisht? Edhe konkretisht, dhe me palet e shumicës. Për afrimi, për të sjellur vendim, po me Aleancën për Shqiptarët, me Më Mirë për Tetovën, edhe me VMRO. Me këshilltarët e Lëvizjes Besa? Jo, për arsye se me ato... Për ata s'kam votu në punë. Cilën, për cilën pikë më kam vëtur? Për pikën e fundit që nuk kaloi pjesë. Kështu, për pikën e fundit, do mbri edhe aty. Do më thonë, për të kaluar një pikë, ti duhet që të ulesh me koordinatorët në fillim të shumicës, të diskutosh të debatosh dhe më pastaj të nxjerrësh materialet dhe të analizon materialet dhe të sillet pëlqimi i gjitha palëve dhe më pastaj të ulesh me koordinatorët e gjithë subjekteve politike për të vënduar atë pikë në rend të ditës dhe për të kaluar në këshill. Pika e fundit e cila nuk e kaluan edhe këshilltarët e Lëvizjes Besa, dhe më thënë, vetëse jeni të informuar, bisedohet për llogarin përfundimtare të komunës së Tetovës, ku unë si kryetar këshilli kam insistuar dyherë që ta vendoj një rendite. Hera e parë ka qenë kur e kam thirrë seancën në 31 mars të vitit 2022 dhe kam thirrë për seancën që do të mbahet në 7 prill. Nga aty kemi para se me mbri, do me thënë që të thirë seancën, duhet të potencu edhe këtë që dokumenti me ka mbri me vonesë nga sektori financave, për arsye teknike, jo shkaqje të paramenduar apo diçka të tillë, por për arsye teknike që ato e mbaktin atë përgjegjësimi vetë sepse është sjellë me vonesë, duhet të mbrinte unë deri me 28 shkurt ishta fati fundit, kam mbri me 23 mars. Në seancë në këshillu diskutua dhe nga konkretisht nga këshilltarët e shumicës edhe të listës Më Mirë për Tetovën, u kërkua që të ketë materiale më të detajuara, shtes, apo si që ishtë rasti më konkret, nga ish kryetarja donacionet të cilët i kishtë shpërdarë brenda vjetit, se ku kanë shkuar ata donacionet të shpërdara dhe të sillura me vendim nga ish kryetarja para brabe. Nga kryetari i komunës doli në foltore dhe tha që do të sjellim, do të bëjmë një seancë të veçantë ku do të informoheni më detajisht. Ndërsa përderisa ne ishim edhe të pa informuar se do të vihet deri në atë pikë ku edhe jemi tash, kërkesa nga këshilltari i shumicës
domethënë, i shumicës së këshillit nga lista nr. Përtitovën ishte që të mos votohet dhe të vendohet në një seans të radhës. Normalisht që përderisa jemi pjesë e shumicës, edhe përderisa duhet që ti mbartim proceset të sjellim vendime bashkërisht, unë nuk mund të sjellim ndonjë vendim dhe të hidhëroj apo të mos e ndëgjoj palën cilën e kam brenda koalicionit. Edhe për këtë arsye ne gjithë bashku vendom që e votuam atë pikë të përmbajtur. Dhe nuk kaloi. Me 15 vota pro, 16 vota ishin të përmbajtur dhe ajo pikë nuk kaloi. Më pastaj në seancën tjetër që cilën e caktuam me 27 prill për ta mbajtur, përsëri e vendova në rend dite, duke më informuar sektorin financave se vetëm se jemi vonë dhe kemi afate ligjore që duhet t'i respektojmë. Por, si që dini atë ditë, dhe më thonë, ngecëm me votat 15 me 15, nuk u votua rendi i ditës. Arsyeja se pse, dhe më thonë, ndodhi deri në atë situatë ku nuk u votua rendi i ditës, ishte se kishim di kërkesa. Dhe më thonë, nga këshiltarët e më mirë për të tërës, kishte kërkesa të shtohet informim i qytetarëve rreth rrugës Strasho-Pinxhur, rreth punimeve të asaj rrugë, edhe kërkesa nga këshilltarët e Bashkimit Demokratik ishte që të vendohet në rend dite si pikë shtesë kontrata e nënshkruar për punësimet me agjencion. Unë vlerësova për arsye të peshës, të cilën e kishte rendi ditës marrja mandatit këshilltarit ku domethënë tek ne është si paska qenë si praktik edhe në këshillën e parlamentit që të votohet, por nuk e shoh logjikën sepse duhet të kontestohet marrja e një mandati qoftë këshilltarit apo deputetit se është marrja e vullnetit, marrja e mandatit nga vullneti i qytetarëve. Dhe kishim llogarin përfundimtare që duheshte si pikë që të kalon sa më parë. Edhe vlerësova që informimi rreth situatës së Strasho-Pinxhurit të vendos si pikë e tetë e rendit të ditës ku të diskutohet pasi të përfundojnë këta pikat të cilat vetëm se ishin të caktuara në rendite. Ashtu e kemi bërë edhe më herët si praktik, pikat të cilat kërkohen nga këshilltarët vendohen si pika shtesë. Nuk gjetëm mirë kuptim nga këshilltarët edhe nuk e votuan rendin e ditës. Dhe si rezultat i asaj ngecëm 15 me 15 dhe u detyrova që ta ndërpres seancën për të vazhduar për një afat tjetër kur do të gjejmë ndoshta më në pas ditëve shkurt. Jo, ndoshta do të gjejmë ndonjë marrëveshje edhe të kalojmë atë ndërçit. Po, Hamdi, pse prishet koalicionin? Nuk ka ndonjë deklaratë se jo. Prish koalicionin, por është. Jeni në koalicion ende? Jo, kështu do ta sërim pak më gjerësisht. Atë ditë që ndodhi votimet 15 me 15, ne pasi që bëm një reagim më të ashpër për punimet në Strasho-Pinxhur dhe më pas edhe kryetari vetë tha se duhet që të sjellim ato pikë dhe para gjithë qytetarëve dhe para banorëve, para farizve të asaj lagje se që ndodhë me atë rrugë dhe ndërtimet atje. Reagimi ishtë pasi që nuk jam të respektuar disa procedura edhe ne kërpon. Cilat? Po ka nëse shofim dhe shpëtëm ligjin për gjelbrim urban, nga aty shifën disa nere të cilat thuhet qartë se si duhet të për cilë gjitha procedura për menjanimin e ndrymëve të vjetër apo mbjellin e ndrymëve të ri, janë se janëve për atyre nuk është respektuar dhe nuk është ashtu si pas ligjit. Dhe më pas, ne kërkuam që një ndër pikat kryesore, pika e parë, tjetë pika sjarimi, pasi që aty në atë moment kishte aparist dhe kishte njerës të cilu kishte në rrëve të ndëgjojnë seancën, por ajo një kosisht nuk u pranua nga kryesu si qirit, gjithë se si edhe ne nuk përkram redin e ditës. Nuk përkram pasi që pas 10 seansëve në asnjëherë nuk kemi kontestuar në një rendite, apo asnjëherë nuk kemi, kemi kërkuar pika shtesë, por nuk kemi kërkuar lëvizje të ndryshme dhe në erdi rada njëherë që të kërkojmë diçka, kërkojmë sqarim më adekuat dhe ajo nuk u përka dhe prandaj ne nuk përkam atë rendite. Asaj përket aty pasi që përmendet edhe mandati i këshilltarit, asnjëherë askush nuk mund të jetë kundër vullnetit të popullit, pasi që atë këshilltar ka votuar populli dhe normal se duhet të miratohet. Ne edhe dy herë me radha zi, kemi qenë në bashkëbisedim edhe me kryesusin e këshillit, edhe atë para tre ditëve dhe ditën që ndodhi atë se mandati i shqiptarit do kalohet pa problem, por nuk kaloi rendi ditës dhe nuk kishte më sepse të fillon të mbledhje pasi që çdo vendim që do vihesh në atë mbledhje nuk do ishte legjitim. Po, edhe tash si është një situata në këshillin e Situata në këshill tani ne patëm një koordinim edhe brenda ditëve se do duhet të bëjmë një seancë të jashtëzakonshme ku do të kalojmë në një pikë për llogarinë përfundimtare dhe mandati i këshilltarit ku të gjithë
randa kohë që ajo të kaloj, por një kosisht kryesus i këshillit në informuar se do të pretë edhe një vendim nga qeveria, pasi që qeveria njëjtë është të informuar dhe më pas do të vazhdohet në seancët e radhës apo në zgjedhjet e radhës. Po, faleminderit. Dërim, ju si e shihni këtë gjendje? Është aftë, do me thënë, lëvizja vese të menagjoj me komunet e tovës? Shifë në vrej, do me thënë, unë do thirën fillimisht ligjin, në bastë kompetencat që i ka kryetari i komunës, do të propozoj budgetin dhe logarin për komunitarë. Normal, ligji i veqeverisës lokali e përcakton se si kompetenci kryetarit është të menagjoj dhe në administratë. Këtë rast, këshilli komunal bie në vones, do me thënë, për të sjellë vlogarin për fundimtare, sepse bugjeti është votuar që para viti 3, dhe kjo vënes, nga aspekti se si e shohim ne si këshilltar, është një pakujdesi e dhëmë që nuk tolerohet. Thonë nga ato që ndëgjuam, dhe me thonë edhe nga kolega Besari, se duke u marrë më tepër me procese politike, me menaxhimin brenda koalicionit, ka humbur fokusin në proceset profesionale. Dhe kjo meret si mos aftësi për të menagju me procesin konkret, si për kemi një thirje ligji dhe nuk është punë e vogël, sepse me këtë shkelje të ligjit, mirët e drejta këshillit pa vullnetin e vetë, të themi kushtimisht, edhe pse në seancën e 9, që e përmendëm se është mbajt me 7 prill, edhe pse me vones, ne si këshilltarë të opozitës e votuan këtë pikë të rendit të ditës, po duhet të ndërlidhje me edhe me seancën e 10, ku përmendi kolega kryesuesi këshillit se nuk vazhdoj rendi i ditës shkaku edhe pse kishtim temi qëllime që mos votohet verifikimi i mandatit të këshilltarit. Unë duke që thonë se rendi i ditës nuk vazhdoj dhe nuk u votua për arsye tjera që i përmendëm, se nuk kaloj në votim, pila ati përmendëm pa të vedo arsye të pakuptimshme se vota e kryetarit të këshillit mund të numërohet sa di vota, pa tentime që të kalohet, sa jo nuk kaloj për arsye ligjore, dhe më thonë nuk ishin qëllimet për pengimin e verifikimit të mandatit të këshilltarit nga radhët e Lëvizjes Vesë. Është e vërtet, ne atë ditë patëm si kërkesë që dështohat si pikë e rendit të ditës edhe informim për qytetarët lidhje me një marrëveshje që e kanë bërë një kontratë kryetari i komunës me një firmë agjension të jashtëm për punësin, kërkonim që për hir transparencës të na informojnë se pse është bërë, si është bërë marrëveshje dhe si do të shkojnë punësimet në lidhje me atë kontratë. Dhe tash, nëse shkohet në zgjedhje, mendoni se përsëri do merë lëvizja besa shumicën e këshillit? Nuk mund të parashohim numre. A është e aftë, sepse pyetja e parë ishte kështu që do bënë. A është e aftë lëvizja besa të menaxhoj përsëri me këshillin, si pas jush, si opozitë? Unë mendoj se për atë do të vlerësojnë qytetarët. Ju, si opozitë, si e vlerësojnë? Ne vlerësojmë se në momentin e parë që u dha një afat ligjor, ato e shkelën, gjatë ditë kohës thirrimi në përgjegjësi tek kryetari i komunës, sepse ai është kompetent për të menaxhu me administratën dhe të ndjekin procedurat ligjore. Po, Besar. Në shëtë të ndërlidhëm, po vetëm se e tha kolega Majeru, dhe më thonë verdiktin e japin qytetarët dhe nuk e japin nëse... Ju si me ndoni, dhe ju japin përsëri shansë qytetarët? Prej atyre më varës, ato e japin verdiktin e tyre, nuk mund ne të parashtu... Aja, keni dëshmu qytetarit se mund të menaxhoni komunën? Po, për 6 muaj, për 8 vite sa ka qenë në qeverisje... Për 8 vite si atë shmoj të utarifit po, e shkojnë në histori? Për 6 muaj është fakt që nuk mundet që ta përmbushish komplet programin tënë, po vetëm se jemi në rrugën... 100 ditë shine pare përmbushet komplet? Po, 90% është i përmbushet në 100 ditë shine pare. Të gjitha... Shfar ju mbeti pa përmbushet? Në mbetën vetëm... edhe atë, do me thëmë, pas 100 ditë shite, vetëm se është në procedur instalimi i kontenjerve gjisën në toksur dhe regullimi... Parkingu i qytetit është më lirë apo më shtrejnë sot? Është normal në bas të vlerësimi që ka bërë drejtori i parkingit, për arsye të shumë faktorëve që ndërmarrja gjendet në humbje të vazhdueshme, çdo raport tremujor ka qenë në humbje permanente dhe në momentin të cilin ne kemi marrë në udhëheqje faktikisht drejtori i parkingit, ndërmarrja ka qenë me borxh mbi 100.000 euro. Dhe normalisht që duhet të bëhet një plan financiar ku do duhet të ecet përpara dhe do duhet që atë borxh brenda ne urojmë që brenda vitit të përmbyllet,
por në bazë të informatorëve që i kam brenda 2 viteve dhe do të të mbilët borxhi dhe ndërmarja publike e parkingit duhet të jetë me saldo pozitive, jo me saldo humbje. Kjo është një arsye. Ndërsa, veç do ndërlidhem pak, për arsye se e përmendi kolega Merët, këshilltarët të gjithë kur marrin mandatin, do më thonë kjo është faj i gjithve duke përfshi edhe mua, në fillim të marrjes mandatit, gjithë kanë ligjin për veçeverisje lokale, në konstituimin e këshillit dhe të gjithë kanë edhe rregulloren se si duhet të funksionon këshilli. Vonesa ka pasur edhe në vitet paraprake, nuk është se llogare parlamentare tash që ngeli me vonesë, nuk është kaluar, dhe nuk është rast precedent, po është një rast precedent që ka ndodhur edhe në vitet paraprake. Në vitin 2017 është sillur llogare parlamentare në 28 prill. Një ditë pasi e kemi mbajtë në seancën, ka pasur raste kur është sjellë edhe në maj, edhe nga komuna tjera ka raste të tjera evidente, ndërsa sektori juridik për atë problematikë cilën e ceki kolega më herët, unë nuk jam jurist, dhe në anën gjatë timën kur e mbajtë seancën kam një jurist para vetës, është ai jurist cili është i komunës. A kishte drejt ai kur tha se vota juaj është dy? Jo, nuk kishte drejt. Në momentin pasi më tha... Çfarë juristi atë? Kështu, në moment pasi që më tha atë informat, përsëri më ndali dhe më tha se nuk ka rregull të shkruar të atill, dhe kur më dha këtë informacion që nuk ka rregull të shkruar të atill, më një herë në prema sa. Dhe ndroni juristin herën tjetër? Po patjetër. Okej. Okay. Ndërsa ka edhe diçka që shtoi dërimi për pyetjen e parë, pas andaj do vazhdoj mundet. Kur do blerë? Në lidhje me këtë që thirrët Besari në praktikën e mëparshme, unë e kisha sugjeruar që mos i hikim përgjegjësisë me praktikat që ndodhin Po blerim është e vërtet se ka ndodhë edhe më pa. Ka ndodhë, për nuk është kriju ki ngërç. Cili ngërç? Për së është kriju se edhe qeveria ka qenë bashkëpartia ke të njëjtët. Nuk mund paragjikoj. Sepse këtu ligji tekstualisht e parashet duhet ku e njofton pjesën e njoftimit të kryetarit në Ministrinë e Transportit. Pas është e vërtet, si tha Besari, se në 2017, nëse zgaboj, ka ndodhë e njëjtë, kam edhe unë informat. Në seancë, pas taj i shprejt edhe vullnet i këshiltarve, ku ne, si këshilë, në tërsi, pa marë parasysh pjesë e opozitës, që e kanë votu, pjesa e opozitës, dhe me thonë, nuk e votojnë. Këtë rast shprejt vullnet i... Në asë moment nuk amnestojnë, por se ka ndodhur nuk mund të mohojnë. Dhe s'ka ndodhë kjo që ndodhi tash. Nuk duhet të thirët si arsije, sepse ka ndodhur kjo tash. Se dipsa në kuptojnë. Dhe qetra, nëse him në rethonat që i përmendëm ajo logaritim të sukses, shmo nuk desha të thelohëm në për të konsumu debatin në këtë problematik, në këtë ngërç që jemi, po vërrejta se u përmendëm kontenjere gjithë më në toksor, edhe pse është projekt i filluar prej mandatit të kaluar, tash është me përfundime sigur. Gjithashtu, në shumë projekte tjera, me fillimin e me marrjen e mandatit të kryetarit të komunës bëri prishje në prokurimeve publike ku detyrua komuna mos ketë në mbajtje dimrore me procedurë ligjore me prokurim publik, por tentoi të jap kompetencat ndërmarrjes në PK-s që të bëj atë veprimtari duke ditë se nuk posedon mundjet të mjaftueshme. Ne kemi rast ku nuk e dimë edhe me çfarë kontrata bëhet, është po ajo me mbajtje dimrore. Sepse e dim për shumët që përmendën më ramend se duhet të ketë prokurim publik ose tenderim të themi. Gjithashtu ka dhe disa rrethonat e tjera ku dështoj projekti me grumullimin e qenëve nda ca. Edhe shumë gjanat e tjera, për mos e devjojmë debatin, kisha desh të mbajmë fokusin tek nga që të cilin është kryuar. Po, pse edhe këto janë tema diskutimi? Si, informat shkurt që dhe, me thënë kryetari komunës është i obliguar në qëfëse nuk kalën lëgërje përfundare, të informon Ministrinë e Pushtetit Lokal, jo Ministrinë e Transportit, ndërsa për sa i përket problemin cilin e ceku kolega, ka të drejtë që duhet të fokusohemi tek këshilli, në qëfëse vazhdojnë, dhe me thënë, të jetë funksional këshilli, normal që ndërmarja publike e komunale është e detyruar që atë punë të cilën e ka bërë, atë raport apo kontratë të cilën e ka lidhur, është e detyruar që të sjellë në këshill, ta miraton këshilli apo të mos e miraton. Ndërsa sa i përket pikës tjetër ku e cepu se tha që ne si opozite kemi votuar, unë jam i bindur që e kam votuar për arsye politike, për arsye se ka qenë llogare parlamentare e ish-kryetares komunës, kishte qenë informata të këshin ditë gjithë këshiltare se do të shkohet në zgjedhje, unë jam i mendimit që të gjithë do të votonin 31 këshiltar pa hezitim, nuk do e vononin atë llogari përfundimtar.
Por nënde. Të ndërlidhem pyetjes, kështu në seancën e nëntë, të kur erdhi llogaria parlamentare, para praktikisht ne kishim pikat 7 ditë më parë dhe ne kërkuam edhe një herë dhe ne vanë të shkruar në email, por edhe vojër ishte kresu si këshiri që të kemi më informata më detale rreth në raportit vjetor. Aty ishte raportit vjetor për fundimtar dhe nuk ishte kvartali 4, pasi që u dështë të kemi raportin për fundimtar vjetor dhe kvartalin e 4. Pse kërkonim kvartalin e 4, pasi të binte në menajimin e kryetarit ri dhe u dështë të bëjmë një krasim dhe të shokim se ku janë hargjuar dhe si janë hargjuar para të taksa paguas dhe qytetarëve ta. Ne atë raport nuk e morëm në seancën e nëntë dhe unë isha njëri ndër më të zëshmit, por njëkohësisht isha i vaji që bëre pyetje çka nëse ne nuk e votojmë, përgjigjja ishte se nuk e dinin edhe administrata e komunës, pasi që ata janë mësuar çdo herë të them, ata janë mësuar në mandatet e mëparshme apo në qeverisjet e mëparshme që askujt mos japin përgjegjësi përveç sekretarit dhe jo këshilltarit. Po për fat, niveli këshilltarëve këtë radhë në komunën e Tovës është një nivel tjetër dhe gjithë e din që kanë barën di vete dhe pyesin dhe duan. Gjithë partive politike? Po do të themi se të gjithë, nuk duhet të ndaj ashtu pasi që ka një krem pak më ndryshe në qytet, me shpresë që zgjidhjet e ardhshme apo mandate tjera do të ngrenë niveli ende më i lartë, ende më mirë, qytetarët do të informohen më tepër. Tani edhe shkaku i seancave live gjithçka informohet dhe shifren. Unë i thashe dhe kryetarit, ne nuk duhem të amnestojmë një kryetare të kaluar, e cilja 8 vite po 7 vite tjera ka votuar llogaritë përfundimtare dhe buxhetet që ka desh ka bërë dhe ne duhet ta shohim se po që këshillja amneston atë dhe voton atë llogaritë përfundimtare. Nëse nëse do të ketë një padi kanale apo diçka tjetër, më njëherë edhe gjykata dhe gjithë do të thirrën. Po ja këshillja ka kaluar, hajde bën një zbritje të vogël për një dënim të cilin do ta ketë nëse ka ndonjë keshpërdorim tani. Po. Karikojmë edhe ne pasi që nuk e kemi pasqyrën e mirë. Unë isha më i zëshmi. Po gjithë, fa ju gusë të kju se ju e prishet atë rendin në mund të togës. Normal, partijë politike i kanë ata mediumet e tyre dhe i kanë ato menajimet e tyre, po dalë nga dalë ku të lojët ujë, tani në fund dela e vërteta se nuk është fajten e për fajë është administrata komunale, cila nuk është përgjith në ko për obligimet e cilat i ka. Pasi që ne nuk jemi atje reminder ose përkujtues të administratës se këtë datë ju duhet të bini të këne pikën tuaj, apo të shqyrtojmë ne, apo të miratojmë ne. Ashtu që prandaj ishim të përmbajtur edhe në seancën tjetër, ne njëkohësisht, në seancën e 10, ne njëkohësisht nuk morëm informata para prake të cilat i kërkuam, por një orë para se me mbajt seancë, e kvartali 4, ku ne nuk kishim mundësi edhe të kontrollojmë 63 faqe dokumentacion dhe ndodhi ajo që ndodhi në kolegjin e rendit diktës dhe nuk u pa në fund komentimi apo sqarimi i plotësuar që ishte përgatitur ashtu që si të thanë nga sekretari i financave të ndaj edhe në kolegjin. Bësa problem? Pikërisht, në ditë kur mbriti kvartali 4, aja edhe ajo është vënies e administratës, nuk dua asë... Të të ndërpresë, a do kërkoni përgjithsi nga administratë për këtë çështje? Normalisht, baza ligjore që do duhet... Keni kërkuar ose prisni? Po, duhet me... Jo, nuk e di dhe më thënë masat të cilat i ka ndërmar pjetari i komunës, e di se më ka informuar që ka ndërmar masa administratës për vonesat cilat i ka, në bazë të regularës cilat duhet të ndjeket se si do të penalizohen, qëfar masa juridike do të meren, ndërsa kvartali 4 kur mbriti a dit, dhe më thënë edhe kjo është vonesat administratës që akum kërkuar. Në moment që më kërkonin mua qëtarë, shfar dhe informacion me njerë i përshpërndaj, qoftë në cilin do sektor, për cilin do sektor që është përgjegjës për rëpitë të cilin e ka parashtruar qëlltari. Ajo është, dhe me thonë, puna që mund të bëjë më shumë të unë dhe të insistoj që të kompletohet dokumenti. Administratet mund është kjo që është. Nuk akuzoj asë një aty brenda. Si me do nuk e akuzoj? Nuk akuzoj, dhe me thonë, se është e ka punësuar kjo partia, pa e ka punësuar ajo partia. Aha. Domethënë janë është ajo administratë. Por nuk mund të amnestojnë. Janë punë nuk amnestojnë. Janë me vendime punë të përhershme dhe ne kemi punuar me administratën. Ktu është ajo dërsia që bëjmë që dua ta theksoj. Për 6 muaj nuk mund të marrin 300 administratorë dhe të ingresin në majet më të lartë që të punojnë. Brenda 6 muajve është punuar shumë më ata, edhe kanë arritur deri aty ku kanë arritur, por brenda mandatit ai synimi i on ishte që të arrinë të jenë të gjithë sektorët funksional, të mos punohet në komunën e Tetovës me 3 persona dhe 4 persona. Që të jenë, domethënë, ti ecin ato procese të cilët duhet të ecin, por të gjithë sektorët, edhe administrata, ato punëtorë që janë të punësorati, të gjithë të jenë funksional, të shpërndahet informacionet dhe të shpërndahet punët se cilët jetë përgjegjës për punën e ty. Punët e cilët kemi ardhë në këtë shkuptim dhe të shose, në ngërqë ose në shumë presion, mos marveshje,
është ajo që gradualisht përderisa për 20 vite sektori i financave ka bërë e ka përfituar atë shabllon që ka kërkuar Ministria e Financave. Dhe vim në një format i ri këshillit, do të thosha. Edhe më ndryshe prej këshillave tjerë që kërkojmë informata shtesë, nuk mundet për një herë që të ndryshonojë, por gradualisht edhe të mos e bllokojmë procesin e punës së komunës. Ka shumë punë rrjedhëse që janë, ka shumë punë vjose që janë. Supozojmë tash do të vije raporti kuartal i cili do ndërmarrës apo edhe i komunës së Dobës. Konstatojmë se do të kese shkelje, supozojmë. Por ka organe kompetente relevante ku ti duhet të ankohesh, ndërsa ti nuk mund ta ndryshosh atë raport. Ky ishte ndarësia që me kolegët e shumicës unë shpeshherë kemi biseduar, që duhet të kalojë, janë procese që ti ndoshta do të ulësh, duhet të diskutosh për buxhetin. Por se është plan të cilin ti duhet të bësh ndarjen ku do të investosh, do të investosh këtë rrugë, do të investosh në rrugë, sa mjetet do të ndash për këtë punë, sa mjetet do të ndash për atë punë, edhe të biesh në një marrëveshje të përbashkët, edhe më pastaj ta votosh. Si arsye edhe si logjik, edhe si proces që do më shumë konsulta, e kuptoj që buxheti edhe programet vjetore që duhet të vendohen në këshill për të votuar, duhet të diskutohen. Ndërsa raportet është shumë e vështirë për arsye se është vetë konstatim. Çfarë do lloj konstatime që tjetër është vetë konstatim. Ndërsa pak ndër lidhem tek strasho i ngjuri me aksa më ka informuar sektori i të vendarisë komunale që janë respektuar të gjitha normat juridike. Tash në vitin 2016 ka qenë ligji për gjelbërim, cili është sjell nga Qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut në gazetë zyrtare është edhe hapur organi kompetent për mbjelljen, mirëmbajtjen e gjelbërimit për përdorim publik janë njësitë e vetë administrimit lokal. Më pastaj, nëse gjatë realizimit të mandatit planit në vitet largohet gjelbërimi për përdorim publik, organi kompetent është përsëri komuna i cili duhet të vendosë. Duhet të bëhet prerja rrugës, duhet të bëhet financimi i rrugëve dhe raste të tilla, mbjellja e rrugëve, mbajtja e tyre. Po pse vepësari prej drumit? Kështu, derisa të bëhet. Më pas, në vitin 2018 në Republikën e Maqedonisë së Veriut është sjell ligji për gjelbrim urban. Vetëm pak të ndërpres, çfarë pengonte druri? Ja, do ta cek. Do dalë aty. Tash unë punën të cilën e kam bërë me punën e këshillit. Kjo i takon sektorit të veprimtarisë komunale, duhet të edhe të jenë, por unë do e vazhdoj atë informatë të cilë në kanë dërata. Procedurat për e nevojës për prerje, për kërcësisht të largimi të drumëve, të dëmtuar, të drurit të cilë shërbimi kompetent, duhet të konstatoj nevojën dhe të sjell një akt vendim, përsëri është pushteti lokal. Dhe tash, unë dhe cek, duhet të cikëpëri edhe ligjin, edhe nemin. Komuna është obliguar të sjellë akt vendim me të cilin duhet të konstatohet nevoja për prerje të drurit. Dhe tash, neni 34, do më pare se duhet të kompetent nemi, do më nëmë qërënosja, prerja, ose kresitje e drurve, pëmve, shkallve, shkureve dhe gardeve, në si përfaqe dhe gjelbëve publike mund të kryet, tash për citojë raket, mund të kryet për mirëmbajtjen ose restaurim, nëse sulmohen nga insektet e dëmshme dhe smundjet e bimve, nëse janë të thata ose të dëmtuara, nga fatkeqësitë natyrore, nëse ato ndërhin ose pengojnë në instalimin, kjo është shumë e rëndësishme, në instalimet non toksore ose mbi toksore. Kur ekziston rreziku për të shkaktuar dëm materiale dhe praktikën rrezik për njerëzit, nëse pengojnë dukshmërinë e rrugëve dhe kaloshmërinë e trotuareve dhe shtigjeve, apo për shkak të ndërtimit të objekteve parashikuara nga planet urbanistike. Dhe më pas ka një dekret ligjor, i cili është sjellur nga Qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut me propozim të Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit hapsinor, në të cilin rrugët të cilët bëhet restaurimi apo rikonstruimi rrugëve dhe janë deri 2 km nuk duhet elevuar. Ndërsa rrugët të cilët janë 20 km deri 10 km duhet elevuar. Dekreti ligjor është ende në fuqi, i sjellur nga qeveria kam edhe dekretin. Më pastaj kam edhe akt vendimi, të cilin e ka sjellë dhe e ka konstatuar, domethënë inspektoriati për do të thosha prerjen, jo prerjen, por zëvendësimin aty në drurë. Për asyje se janë një me të këmëtime drurë, do të zëvendësohen me 7 drurë të cilët janë 10 vjetë të vjetër. Kemi edhe për lejen e ndërtimit, të cilën e ka marrë, komuna, dhe më pastaj është edhe proces verbali të cilën e ka konstatuar inspektoriati. Për atë dhe. Dhe tash unë kam edhe dëshmi tjera, të kam
kamere foto të marra nga vendimdarja. Ja, për shembull, është tipi. Ndush operatorin që mund të nxjerr pamjen. A mund të ndihmon vetes ti kitrë? Dhe jo në kërës. Dhe më pasaj, gjatë procesit të realizimit të regulimit të infrastrukturit, përësia se duhet të regulohet infrastrukturit me pas të vendohet rejetet nëntoksore, apo të bëhet infrastrukturit nëntoksore, si që se ka dhe të ligi ku në tjo se ka infrastrukturit nëntoksore, drurët të cilët janë duhet të zhvendosen. Ja shifin i këtu, ku rejetet këti druri kanë grite lokali i ti pronari. I kanë hinë brenda në dishime dhe kanë dalë rejetet, i mund të shohën kamerët. Kamere fotët tjera të cilët e kanë, si që se ka dhe të ligjin e qëse pengujnë trotuarë, ja rëjët e drunë që janë shpërndajnë në për trotuarë. Ja parë se me kupe, shifet qatë shifet që si është bërë trotuarë. Dhe këta, këta drunë të zëvënsohen me 7 drunë të cilët janë 10 vite. Dhe me thënë kanë 10 vite jetë të drunë. Nuk dhe qenë fidane të rejët, por janë drunë 10 vjeçarë. Andi? Në bas të informatëve që nga thëmë nga këjse ka edhe këtu në emision, dhe më thëmë, nga sektori më informojnë që këto procedura janë të gjitha të respektuar. Por në kjo se normalisht që mund të ankohet, është Ministria Mjedisit Arsinor, ku duhet të dërgohet ankesa dhe më pasaj të ndërmojnë hapët të cilët duhet bënë, në kjo se ka pasur, shkelje. Po pse ndërpret punimet nëse s'ka pasur shkelje? Jo, vazhdojnë punimet. Punimet ndërpret 2-3 ditë ja, nëse s'ka bëj. Shkurt, po. Informat shkurt, do të thon punimet u ndërprerën për 2-3 ditë, ashtu siç e tha ju, të ulet dhe të bisedohet me qytetarët. Për arsye se nëse ndërmiret, nëse ndërmiret mas për prerje apo zëvendësim të drumëve, bëhet një të cekën edhe tek ligji për gjelbërim urban, që bëhet me iniciativë të personave fizik, bëhet me iniciativë të personave juridik, edhe bëhet me zbatimit të detyrës apo të programit të cilën e ka, do të thonë, organi ligjit, programës apo organi kompetencë është gjithësisht komuna. Ka edhe peticion të mbledhur nga qytetarët që ato dru më shumë pengojnë se sa që shërbejnë. Ti japim me fjallën, hamë nur në amdi. Dhe i sa pyte pëse i ndërpret punimet, dhe sari ka që unë ndërpren 3 ditë punimet, është këtë përte që unë ndërpren 4 ditë punimet, po unë ndërpren punimet edhe në janar, apo në vjetor, ku kryetari i komunës para institucionit, apo para barakës aty ku është inspektorati, ku jep një deklarat e geni në përgjithën e dyme, se të do të ndërpritën të gjithë punimet të cilët janë të figuara në mandatin e kryetarës. Dhe mbas të reagimi ju ishte se mbas të çfarë dhe cilit vendim tjetër apo cilve paregullësi u filluan punimet përsëri. Derisa nuk gjetën asnjë paregullësi, atë pse ndër të 4 muaj apo 5 muaj punime tjera që nuk i lahet të realizohet. Paregullësit janë këto. Rundi i parë zgjedhjeve ka qenë me 17/10/2021, kurse rundi i dytë ka qenë me 30/10/2022, përmirësohen nëse një datë të nuk gabim. Kontrata për nënshkrimin rekonstrukcija në krak o tubicës krasë për pindur është do në 27/10/2021. Ku më njerë shqipet një thyrje e parë. Pa. Ok, ndoshtë nuk ka thyrje nëse e ka pas në programin para prak. Ndoshtë nuk ka thyrje, por dhe të respektohet dhe të kontrolohet edhe njerë pëse të redi para zjedhe në shkrimin një kontrat e tjilë. Kryetari del dhe deklaron para institucionit apo para varakës inspektore ku do të ndërpritë në ditë punime dhe më pas del pas 4 muajve dhe i fillon punime. Kur themi se ka shkelje, ka shkelje të mbaje, po? Pasi që njeni 12 të rgjitë urban të kështu të përgatis dhe propozoj të këshili njësisë dhe qëllivisë të lokale program operativ vjetor për ngritjen dhe mirëmbajt në gjithimit të cimë dhe të kemi. Në kontratat e cilë është për realizimin e ujit atmosferik dhe në realizimin për rekonstruimin e rrugës, nuk trajtohet, drumët. Do me thënë, në projektin bas janë, në kontrat nuk trajtohet. Projekti bas mund përmbaj 1000 elemente të cilët e në për rekonstruim, ku se kontrat apo tenderimi mund mbaj 2-3-5 në basisht për në dhe sëllur të në qenë aty të parapare. Këto janë thymjet e radhës të ligjit. Prandaj ne kërkuam që të respektohet mënyra institucionale. Besari tani deklaron se do të vinë druj me 10 vite të vjetra, edhe ajo është një procedurë tjetër që ja del sot si informat, po nuk e kemi ku ka kaluar një druj 10 vite i vjetër nga profesionin që kam dhe atë që ushtroj çdo ditë kushton 10.000 euro. Nuk mundet një komunë të tovës, që të bëjë 70 fidane të reja të cilët kushtojnë nga 10.000 euro ato e dinë ju se shfarë.
shumë e banë 700.000 euro, 100.000 euro, 120.000 euro banë është realizimi. Do me thënë drujnë do të kushtojnë më shumë se rruga. Po, ashtu që neni 26-29 thot, do të lezoj për më te, përkore është mirë që edhe qytetarët edhe ju të dini. Okay. Procedurat për përsaktimin e nevojës për prerje, përkatsisht krasitit të drurit të dëntuar, si dhe për drurin për të cilin shërbim kompetent, do të përsaktoj nevojë për prerje, përkatsisht krasitin e ti, fillon me kërkesën e personit fizik, juridik ose detyrë zyrtare. Dhe thuhet kështu, në bazë të kërkesës së dorëzuar nga paragrafi 1 të këtij neni, komuna ose qyteti i Tetovës janë të obliguar në afat prej 7 ditësh të miratojnë aktvendimin me të cilën do të përcaktojnë nevojën. Besari tha që ka pas një peticion, peticioni është bërë në mandatin e kaluar deri tek ish kryetarja. Dhe këtu thot për këtë. Njëherë, më fal ndërpres, peticionin e ka bërë ish kryetarja. Jo ish kryetarja, qytetarët. Qytetarët ja kanë dorëzuar. Ha, qytetarët ja kanë dorëzuar ish kryetarës. Po ashtu. Përkatësisht krasitje të drurëve të dëmtuar dhe në vend të dukshëm shënohet me që se druri është për të për prerje ose krasitje me ngjyrë të kuqe në rreth 130 cm. Askund ata ditë ata drurë nuk kanë qenë të shënuar se duhet presen. Me akt vendim nga paragrafi 1 thotë i këtij neni përcaktohet realizuesi dhe në afatin në të cilin kjo të do të zbatohet në pajtim me rregulloren nga neni 12 paragrafet 3 të këtij ligji. Neni 12 thotë të përgatis dhe të propozoj të këshili njësizë dhe qërbisë së rëpa. Gjdo gjë, tullë këtu. Ashtu që, prandaj ishte reagimi jonë se shumica e fundve që i përmendit dhe besari, po, ashtu dhe me ligjë të prafarë dhe përshkruare, por nuk janë të respektuare. Në ligjin thotë se një drug, i cili do të pritet dhe do të menjanohet nga aty, do të zëvendësohet me minimum me një drug tjetër më të vjetër për 6 viteve, njëkohësisht dhe të përgatitet një elaborat komplet për trajtimin aty në informacionin që e dhatë se një dru do të i moshës 10 vjeçare të quaj kushton 10.000 euro, e keni faktorizuar. Më i lirë është 10.000 euro që kushton. Ke dru u liri që është 20-30 vite këtë kushton me 1.000 euro tjera. Besar ku dhe i siguroni pike parë 700.000 euro, se më interesu. Do ndërlidhem edhe atë të dakë. Dhe më thënë arsye sepse janë ndërprerë punimet për 6 muaj atinë, për arsye se në projektin e parapam për atë rrugë është parapar vetëm asfaltimi rrugës, nuk është parapar dhe më thënë infrastruktura në ndërsore. Dhe për këtë arsye ka marrë... Si me ndonë nuk është parapar? Infrastruktura në ndërsore dhe më thënë kanalizime atmosferike... Në projektin që ishte? Ishte, po, nuk është parapar. Si nuk është parapar, kur me ndonë 24.07.21, ka instalimi ujt, nuk është parapar. Vedëm se dhe më dhe instalimi ujë, instalimi i rjetëve qera, komplet infrastruktura në nëntërësore nuk është paraparë, është paraparë vetëm asfaltimi, edhe për këtë arsion dhe prej dhe se të do ka jo. E cek edhe të neni 34 ku të në qofë se pengon infrastruktura në nëntërësore të durë duhet të zëvendësohen. është basë shumë e fori vidike ku ato të zëvendësohen. Në kontakt me firma, nuk e përmend jemi për arsye që të ruajmë privatësinë, nuk ka nevoj që të implikohet këtu në debat. Vlera e drurve të cilët na ka përmend ajo fir është shumë më e lirë nga se çka është kolega. 200 deri në 400 euro. E çka ju garanton? E tash, ato dru prej 200 deri në. Cila firma është? Në çfarë pasaport, ka pasaport për arsye të privatësisë, nuk është përmend. Po, është informacion me karakter publik, për cilës firmë do i merrni drurt? Çto? Në kontakt Në, jo nuk ka kontrat, në bisedim. Keni bërë prokurorin publik për të marrjen e drurve? Në bazë fajt i keni vendosur? Për te prokurimet publike nuk e di, përse se është sektori financave të përgjigjes, dhe më thënë në, ja, konsult, në konsultim me firmën, jabë se kene emrin, dhe më thënë, ka siguruar që ka drurit e tjilë dhe mundet të vendonë me këtë vlerë. Këndi? Në ligji për gjelbrim urban, mbrojtja e gjelbrimit, neni 7, neni 30 e një par, janë të mbrojtur të gjithë drup, si nga sërfaqa publike, ashtu edhe nga sërfaqa private, me vëllim të drupit mbi 40 metra, madur në lartësi të 1.3 metra, pra ndaj me dollëm, dhe risa institucionve nuk vëllim drup, dollëm të vëllim me. Kurse ligji për planifikim, për gjithrim urban, neni 37 për kështu, kompensimi financiar, nëse mbjellja, kompensimi nuk mund të realizohet nga investitorit, nga komunat e tovës. Parashtruesi i kërkesës paguan kompensimin e para. Në këtë rast, ndoshta komuna e bërë me parashtruesin e kërkesës, parashtruesin e kërkesës janë qytetarët e asaj lagje, ndoshta atër i detyron që qytetarët i paguan edhe drurë, pasi që në thot neni 37.
studet shite, në një, prokurorime publike, ja ku janë përfundimtare të fundat, e këtë nuk kam prokurorim publik për menjanimin e drujve. Dhe një prokurorim publik dhe të shkët në bastë analizës dhe jo në bastë një dolarie matematikore. Veqë edhe vlerimin që tojtë që? Për mos më hi të përmendim një në të ligjore, se që i përmendim kolegët. Unë më shumë e shofë se ka kriju një situatë cila vinë si mos informim i gjithë procedurave se prej ku ka njës projekt, këndër prej, vazhdojnë projekt, i shpa ndryshime ka pasu projekt, si janë pasuat të ndryshime, ka pas procedura ligjore, apo vetëm ideja se që edhe këtu ne vazhdojmë dhe gjëmë me thonë fjallë se ka dru, ka 400 euro, jo. Kjo është punë, jo formale që e bërë. Vetëm së ndërlidha me atë informatë që e rakë e formale. Informacioni jo të sektarë. Informacioni sirtare, kënë nga sektori kërëndërisë komunale, ku vetëm është bërë ndryshim i kranit për instalimin e tjetë infrastrukturës në toksore. Vetëm kënë ndryshim është bërë. Është praktikimi formë shkruar, është praktikimi rregull, edhe në formë tashuar në pak asocë. Unë në vision nuk e kam me vetë dokumentin, por u asjellë data dhe po shkruaj. Po është tele cilën apo sa fat. Për këtë pikë, po. Të sqarohet, edhe tendenca për shkrirjen e kësaj pikë si pikë rendi ditës ishte për këtë qëllim. Në formë institucionale, se ndryshe është përgjegjësia e thënë këtu para mediumeve, ndryshe është përgjegjësia kur del u dheci sektorit dhe kryetari komunës apo kush do qoftë e parashtron me dokumentën. Me thonë, kjo është situata faktike, këtë e ndër marrapa, sepse ne këtu në lënd të dishuar në atë periud një avë se u bënë ndër prerja, si kur me vrapu t'i plëconi t'a shkushtët ligjore dhe t'i këthemi ajë pratë punës. Me thonë, pa desh të akuzoj, ne gjithë jemi edhe si qytarë, po edhe si qytetarë jemi në një situatë me mjegu, nuk e dim se qëfar në realitet ka ndodhë me vazhdimin e punëve të kësaj të rrugë. Si lindi nevoja, kur dhe dilet në formë institucionale, cilët drut, se nuk do të të bashkë gjithë drut kam praqit të rezik, ose bashkë gjithë drut është desh të frikë, është desh të vlerësohet, vlerësohet si në basë par njeni, në basë par ligjit, dhe me thonë, ne vazhdimisht kemi tjerë për seonca, të respektohet procedurat, të respektohet ligjit, ne kemi pezullim të planit urbanistik 57-57a, a vetë unë si qëlltar e dhe sot nuk më keni dorësu elaborati. Edhe para, kur keni pas takime qytetare, nuk e keni lezu në tërsi se ku është qëllimi i propozim ndryshimit të asaj pjesë, të ditë në rrugë. Kjo është shumë një serioze, nuk duhet ne të merimi me fjarë. Në kanë thonë, drojtë kushtojnë 400 euro. Ne jemi persona zyrtarë, prej neve presin dhe me thonë, qytetarët japin informacione zyrtarë. Dhe me thonë, në basë dokumentit, edhe nëse e kjetë konfirmume si lajmë është deshë të asilu ishtë dokumentit, ka kontratë, ska, do shkojë për shkojë për shkojë. Besar të asteroni të lutëm. Une këtë pike dhe nëva pike të tërë i ditës, ta këshim votuar rëndin e ditës, ati do steroni të ditë shakë. Besar, po të asteroni këtu në emision, keni kontratë me firmën? Nuk e ti do të intereson të sektori i finansave të shkojë. Kemi edhe përfaqësuesit komunës nëse mund gjatë emisionit marrë në informat tjetër. Pikërisht, une këtë pikë, pikërisht une këtë pikë e vendova të tetën, jo se nuk e vendon të tetën në rend të ditë, të diskutohet, edhe ati ishin gjithë sektorë. Pikërisht për këtë punë ishin që të diskutohet dhe debatohet, por nuk dështë të ndërpërë. Përsëri më lënë gjysëm, dosjeroni, si të dhe zgjidhni problemin me drunë, dhe të dhe i bleni drunë për njëtës firmë pa prokurorin publik? Nuk mund dhe të bëshë. Po si? Po s'keni bërë dritash e dini qmimi? Shtu. Po jo s'kemi bërë dritash, kolega e përmendi më erë që sa kushton një drunë. Po. Edhe ne jemi unë po të dishëm. Më keni zgjedhë ju firmën, para se me bërë prokurorin publik. Jam interesuar edhe kam pyet firma se sa kushton një drunë. Po. Dhe shumimet që i kam marrë unë lejtë, se ka shumë mirë. Cila firm tjetër vu ka thënë? Firma tjera të parën që ne kam kontaktuar, më vjen se ka prej 200 deri në 400 euro. Tjerë të cilët i kam kontaktuar nuk kam ai mend emrin e firmave, por kur kemi biseduar, vlera kanë qenë këto që janë sill për një drurë 8 vjeç. Por nuk është çfarë druri, apo tani për çfarë druri bëhet? Nuk është lloje të ndryshme të drurëve. Por nuk e di se çfarë druri konkretisht, por ka vlera të ndryshme. Pra atë dhe e përmenda që prej 300 deri 400 euro sime. Por ka edhe drutë që ndërsa kushtojnë edhe ma shtrejnë. Ndërsa, zëvendësimi i atyre drutëve do të bëhet, të më në që janë tinde të drutë të cilë bëhet të shëndosë, do të bëhet me 70 drutë tjerë që do të bëhet të bëhet komplet rruga. Me nga 10.000 euro po 400 euro? Në 10.000 euro nuk besoj që... Tinde rrëve, që kemi edhe kresus në fshirë dëshmitarë këtu,
në tijin e seansës dhije që e bëjë dhe pika që i dërgoj, unë bashkë me kolegën e Berlinën, dy herë kemi kërkuar në një rezultate në e-mail, po është edhe në telefon që të nëtërdoj disë projekt dokumentacionit teknik. Kryetari një dit, me afaristët aty, kam bledë dokumentacionit teknik, mu paracit edhe në linjë telefonikë, unë ishë në punën ti me kërkuar dhe nuk munda që të arisë, sa herë kom qenë në kërkeset e tyre që i kam bërë, ata kam prezentuar aty dokumentacionin teknik. Për sëri, për seancën e 10, neve nuk më dorëzu dokumentacionin teknik, dhe dokumentacionin teknik e mbanin kolegët, administratorët e cilët punën në komunë. Ato dokumentacione janë publike, dhe ato të dorëzojmë shqiptarit, pasi që ne e kërkojmë në mënyrë zyrtare. Kam ditë, dalim pak të profesioni jotë, kadru 400 euro? Ka nga 30 euro kje dru. Po pasi se qëfar dru... Druri që ka qenë i njëjtë aty, ka 400 euro? Ka shansë dhe nuk ka mundësi. Nuk ka shansë dhe nuk ka mundësi. Ashtu që për ata drujtë dhe të bëtë një analizë komplete për ata, edhe ligje thotë, se nëse në një vend të rriqet një drujtë me diametër për 40 cm, dhe të zëvendësohet 2 fish në diametër për 500 m. Në që ose mundet aty të zëvendësohet 20 cm, dhe të vendohen edhe 2 nga 20 cm në diametër për 500 m, ajo në komunën tonë, asë njerë nuk është respektuar. Ne kërkojmë ajo të respektuar. Ne nuk kërkuam asë gjithë të bëjmë shpikin e ujtë të ngrohë. Por kërkuam atë, po duke ditë edhe në bashkëbisedimin tim me kryetarin në lokacionin, i thash duke ditë edhe implikacionet financiare që të cilat i ka komuna Tetovës, dhe ne shkojmë këtë luks këtu atë drujt fidane të reja, kishte 20-30 të cilat u prehen pasi që ja vtek një punëtorit të thjeshtë në PK të dalë dhe të pastrojë se ka bërë një porosi administratori tjetëri komunës nga sektori për veprim të reja publike, komunale, atëherë të dalim që sharak, se cili druhet deshtë dikush para prakisht të shëndoj, se cili pritet, cili me njanohet nga aty për një fat shkurt kohorë dhe kthehet për sërin atëve. Dhe isha lu për një blok shkurt për publicitar dhe do rikthemi për sërin vise. Ndjekim një blok shkurt për publicitar dhe rikthemi e studio. Shëndëroni qastet më të bukura nga ahengu juaj familjar në kujtime të paharuara. Studio Pologu me kamera digitale. Realizon incizime profesionale të gëzimeve tuaja si dasma, fejesa dhe syneti. Me çmime të arsyeshme ju ofrojmë video incizime me një, dy apo më shumë kamera, varësisht nga përzgjedhja juaj. Materialin e montuar kompjuterik keni mundësi ta merrni në CD, USB ose disk kompjuterik, përzgjedhjen e bëni ju, por jo vetëm kaq, Studio Pologu përmes objektivit të aparatit digital sjell për ju fotografi me cilësi të lartë, të cilat gjithmonë do t'ju kujtojnë momentet më të bukura nga festa familjare. Çmimi komplet i dasmës dhe fotografimit për vetëm 199 euro. Stafi ynë profesional ju garanton korrektësi dhe cilësi të punës. Rezervimet mund t'i bëni në numrin e telefonit të poshtë shënuar ose në Studio Pologu, që ndodhet në rrugën e Lindenit 153 afër xhamisë së Pashës në Tetovë. Studio Pologu, pjesë e gëzimit tuaj familjar. Ju mirëpresim. Ndërmarrja prodhuese Asmobel. Prodhimet tona janë me kualitet dhe jetëgjatësi. Asmobel prodhon mobilje të ndryshme sipas porosisë për ambientin tuaj afaris dhe shtëpiak. Kuzhina me dimensione, forma dhe elemente sipas dëshirës suaj. Të qëndrueshme dhe të përshtatshme për hapësirat tuaja. Dyer dhe dritare nga alumini dhe plastika,
si dhe fasada strukturale për objektin tuaj. Puna jone deri tashme ka rritur cilësinë e prodhimeve. Dërmarrja prodhuese Asmobel. Urdhëroni na vizitoni në Bokovinë të Tetovës dhe bëni përzgjedhjen tuaj. Ju mirpresim. Ideal Doors, vendosni dyert të sigurta në garazhin tuaj. Ideal Doors ju ofron dyert automatike të prodhimit cilësor, që janë të dëshmuara gjatë përdorimit të deri tanishëm. Funksionimi dhe efikasiteti dyerve ju lehtëson hyrje dalje në garazh pa pengesa. Prodhimet tona janë me mekanizëm cilësor, me motor që mundëson hapjen dhe mbylljen e dyerve në formë rëshqitese. Varësisht nga ambienti juaj, ju sjellim dimensione, forma dhe ngjyra të ndryshme sipas përgjegjes tuaj. Qëndrueshmëria e dyerve është e dëshmuar dhe e garantuar. Ndërmarrja Ideal Doors ju sjell në treg edhe dyere automatike me senzor për objekte dhe lokale afariste, çmim i voliçëm ndërsa funksionaliteti maksimal. Ideal Doors na gjeni në Drenovest të Tetovës, si dhe në Kërçov, te kreti i parë i qytetit. Ju mirpresim! Të nderuar teleshikues, po rikthehemi në studio, po debatojmë për komunën e Tetovës, për shumë problematika. Ishim te Strasho Pinxhuri, kryetar deshet Cengriç, diçka ndërlidhesh me Andiun Urdhno. Në atë aspekt se të gjitha procedurat janë të respektuara. Po pam dokumente që si janë të respektuara. Po, edhe unë kam dokumente që si janë. Ta shti pjesën, kolegen, nuk e pjesësh a janë apo nuk janë, dërsa mua pjesësh a janë apo nuk janë. Hamdia, janë të respektuara të ligjit. Procedurat janë të gjitha të respektuara në bazë të ligjit për gjelbrim urban. Të ndërpresë, se më akutove, do e pyes. Një minutë, në vitin 2018, ku e ceka edhe më herët në emision mos përsëritim, arsyet sepse është ndërmarë ai proces, një faktor kryesor është kur ke instalimin e të gjithë rjetit nën toksor, në qoftë se të pengon hapësira lartë duhet të bësh vendosja e drurëve dhe më pas taj të vendoset më drurë të ri. Organ kompetent është komuna, inspektoriati i ambientit gjestor ka dalë dhe ka bërë procedurë verbale, kam dokumentin, është sjell akt vendim për vendosjen e atyre drurëve, ka organe kompetente dhe relevante ku mund të ankohet kush do dhe të del para organeve të drejtësisë të përgjithshme nëse ka ndonjë rregull eventuale e shkelet që mos humbim shumë kohë. Gjithsesi, Andia, janë dokumente respektuara ligjit. Nuk e dim pasi që nuk kemi dokument. Ashtu që bazat. Ke dokumentet ose jo? Nuk i kemi dokumentet, pasi që administrata nuk na ka dorëzuar dokumentet, as i veshitar. Po dokumentet para prakë që i nxjerë. Ja ku e kemi dëshmin, pyeteni se ja kemi kërkuar që dorëzohen dokumentet. Se si keni dorëzuar? Në momentin e parë që mi ka kërkuar si kërkesë për ato dokumenta, unë më njëri kam dërguar tek sektori për veprimtari komunale, i cili më ka thënë brenda fatit kohor për informatet me karakter publik, të cilët janë brenda 15 ditë përzgjedhje. Kan kaluar 15 ditë? Nuk e di. Deklarata e kryetarit thot rruga Strasho Pinxhur po merr fund pas rishqyrtimit dhe drejt vlerësimit të projektit në fjalë. Ne nuk dim se çfarë rishqyrtim, ne nuk dim se çfarë vi vlerësimi dhe ne nuk dim ende se çka u ndrua nga ai projekt. Tash deri më së vërtetë që si në dokumentet tash ja pika të cilat janë ndruar tash ashtu. Do të pas kave dhe vlerësimi të tij. I keni marrë dokumentat? Ki është taktizim politik, pra thon. Ne si qytetar të opozitës vazhdimisht kemi kërkuar dokumenta shtesë, as jemi parfil. Në këtë rast, konkret, nuk i kemi dokumentacion. Dhe patëm shpresë që në seancën e 10 të na elaborohet... Ju jeni juristi, janë dhe respektu procedurat aty? Nuk mund pa mos e vërrej në tërsi, se ne i kemi ligjet, kemi nere... Përsa që si këtë i dërzu dokumentet, kanë kalun do shumë... Ne e legjojmë ligjin, por do të shojmë gjendjen faktike, bazë dokumentit. Ne e shojmë fotografinë si janë prej e drut, por pas asaj që ndronë një procedure të dhe me dokumenta, se si vijet të rinat. Duhet nisim thash, mos përsëritëm prapë prej të projekti, si është bërë ndryshimi, ku bje ndesh, elaborati, a ka në procedura me urbë këtë planin detalë urbanistik dhe general urbanistik, edhe ati duhet që ka në me thonë shumë procedura, nuk është vetëm punë e duhet, sepse nëse të mtohet, të zgjerohet rrugët, tu bje ndesh edhe me ligje tjera.
E tash punët do. Do të bësh një lëndë shumë voluminoze që duhet me patjetër të shkojnë si qyta. E patën rast në pjesë e koalicionit Hamdiu va kërkoj dhe nuk va dha, o dhe u bo më problematike, sepse ne vazhdimisht kemi kërkuar dhe për pikat tjera, nuk ne ka dha, kemi dhe në deklarata, këm punuar me standarte difisht. Se, se e kem ditë se edhe vota jo në kundër, nuk do tjetë penges e shumicës. Besat që se keni përfil opozitën? Në seancën e vjetë, po që se kolega të këshin votuar rrëdhën e ditës. Jo, po që se, se se keni përfil opozitën e përkesat e tyre, se se... Nuk mund e të kushzim, votan e rrëdhën e ditës dhe ne të arrojnë. Nuk mund e të kushzim, votan e rrëdhën e ditës dhe ne të arrojnë. Nuk është kushzim, nuk është regull. Nuk është regull, nuk është regull. Që është e kundërta, nuk i ki pëjtjes, mbaj me në pëjtjen, është e kundërta. Kolega të rrëvan që tjetë pike pa, ne thamë dhe tjetë pike te. Dhe në e para ose e teta është dashur dokumentet cila. Kështu, na atë informatë cilën më kanë dërguar mua, sektori për përmendërim komunale e kishë përgatit dhe gjitha për të gjitha informatet. Edhe kështu kuja? Të dojmë të sektori për përmendërim komunale. E tash, kjo tjetra, të se përket kolegës, është fakta e që mu ngon elaborati tek plani pas këtë që përmendërime. Urbanistik, edhe pse nuk kemi informat, do me thënë, dhe ku kam bëri, për arsye se sektori urbanizmit vetëm se kanë njësë. Tif leta, pesan, faqë të ndërpres, nuk është etike kjo, po tif leta elaborata, është shumë rëndë dërgohet me mëjë. Shtu kole. Vlerim, ja keni këtu këtë e mellë para... Vetëm se në përfundim, për arsye se mu rrito mua. Një ditë para seancës, unë e kërkova se në materialin që e kishin dërguar për atë pikë trendit ditës, nuk ishtë kjo si material elaborati edhe nuk ishtë nëse gaboj edhe të informimi nga Ministria... Mendimi. Mendimi. Ministria. Besa për pysë konkret, a është e vërtet... Do të i përgjigjem kolege se më dritoja këmë... Po, po, do i përgjigjesh, a është e vërtet që nuk e përgjigjemi opozita në kërkesat e tyre? Jo, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Për rësia se kështu, sektori urbanizmi. Sektori urbanizmi vetëm se ka filluar procedurën për ndryshim të planit detaj urbanistik. Do duhet bëhet plan detaj urbanistik i ri për planin, për blokun 57A. Gjatë punës të cilën do e bëjt, në momentin kur do të ketë plan detaj urbanistik i ri për atë blok, do duhet që të kompletoj edhe planin e vjetër, do duhet që të kompletoj edhe planin e ri, për arsye se nuk është pezullim i planit vjetër, është ndryshim i atij plani. Në atë plan ka pat debat publik, nuk jam unë i thirrur, nuk jam arkitekt, nuk jam i thirrur që të përgjigjen konkretisht se si duhet të bëhet një plan detaj urbanistik për një blok të caktuar. Kanë qenë 7 arkitekt mos gaboj, në letë më korrigjojnë kolegët. E konsumoj shkohën e jetë i shpjegjë? Jo, vetëm pak, deri në fund të përfundoj. Edhe ka qenë debat publik ku kanë qenë tëftuar edhe këshilltarë, po edhe qytetarë. Dhe të ndëgjojnë edhe të shohin komplet procedurën se si duhet të... Për sërri, me thonë, elaborati është dokument esencial për iniciimin e asaj procedurës. Është elaborati sjellur nga komisioni i veçantë që e përcakton kryetari i komunës. Do me thonë, ai elaborat është pikënisja e gjithë procedurës, pa mos mrinë ato hapa që i përmendët ju. Do me thonë, elaborati është iniciimi pse arsia, aty është, do me thonë, ajo esenca se pse duhet të ndryshohet, pse duhet të pezullohet e çfarë më radh. Dha dokument nuk e kemi asnjë. Pas besoj se nuk është publike, do të thonë për qytetarët në vetë ose çfarë më radh. Kam ne. Unë ta garantoj. Shumë e vërtetë kjo që e thot Blerini, por unë edhe atëherë tash në debatin publik që ishim ne po e kërkuam nga Besari e Mursit dhe ty nga kryesuesi i Këshillit të Mursit dhe ty që ta dorëzoi elaboratin, por administrata komunale nuk ka rritur të dorëzoj. Por seri administrata. Por Blerim e dish që unë mora vetë iniciativë dhe shkova deri tek shefi urbanizmit dhe lexova bashkërisht elaboratin, njëkohësisht edhe kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim zotin Besimi, njëkohësisht edhe një koleg tjetër Angel Karapezbak kishin shkuar deri tek kryeshefi urbanizmit dhe kishin lexuar. Ka shumë pika në elaborat të cilët janë si mangësi. Tani nuk dalë në mbrojtje, po dalë dhe pjesën e profesionale e shpjegoj. Por përsëri është një lëshim i madh pasi që ne si më mirë përtetovëm dam përkrahjen e për kryesuesin e Këshillit pasi që kërkojmë transparencë dhe vlerëdhënie. Ne kërkuam në mbledhjen koordinative që ato dy dokumente të jenë publike dhe për gjithë qytetarët. E dim, kemi qenë koordinisht. Por përsëri ende edhe unë jam i atij profesionit, por ende nuk i kam ato dokumentacione dhe nuk i kam. Kam vetëm planin e vjetër urbanistik, që është në web faqen e komunës. Dërim. Po është e vërtetë. Këshilltari jonë e ka pak, dhe me thonë, por dalon t'i ledzohet në pikat shkurta dhe dalon kur e kje si dokument, sa dokument ti mund t'a
bësh vërejtje të ndër, mund të përcjellësh në institucionet të ndryshme, sepse ajo është dokument formal juridik me vulë, me nënshkrim, dhe duhet të shihet edhe në aspektin formal juridik kush e ka nënshkruar, sepse aty vjen në shprehje profesionalizmi ku përmendi edhe kolega Andi. Ka ana tjetër, nuk mund të sillemi shembull si kurse krejt rastësisht kemi ndodhur ne aty si krijetar komune, si krijetar qilli, ne si qilltar, edhe gjatë gjithë kohës kemi administrata se ka po, ki se ka po. Me thonë, në basë kompetencave ligjore që i kemi të përcaktuara ne, si këshiltar, si këshilë, si kryetar komunë, administrata është në dispozicionin tonë. Mirë po, ka një hierarki komunikimi, nuk mund unë për te obligimeve tona që i kemi ne, si këshiltar, nuk mund të rrimë si policë gjatë gjithë ditës në zyrat administratës, sepse nuk është kompetence jona, ka drejtë plotësisht i konsumi administrativ, të da drejtojme shkrim ose kërkot të kryetari këshilë. Me thonë, dokumentet janë të regulluar në basë regulluarës, 7 ditë para mbajtjes së seancës duhet komplet lënda të dërgohet si material për pikën e rendit të ditës. Edhe tash ne, nëse i shkelim këto elemente esenciale mbi të cilat parimi ekzistojnë shtetet demokratike, ne nuk mund të kthehemi në laicizëm edhe tash e njohësh apo nuk e njohësh dikën darish, ose ke dhe një interes të shumicës, atëherë mund të arrish të informatë. Dhe me thonë, kjo është obligim, pa marë parasysh si do tjetë sjellja, vendimi dhe votimi në këshillë. Obligim i administratës, ku në këtë rast e kontrolon dhe e korrigjon, edhe nëse nuk e dorëzon, ka për obligim kryetari këshillit ti kërkoj që në afat rekord të dorëzot. Kryetari, veç të përfundojmë, këtë dhe përfundojmë. Veç të ndërlidhe në shkurt, nuk besoj që do të ketë edhe këmë replikë, në qofë se mbasit se shfarë vendimit dhe të marrë qeveria për përfuar për vërët e këshillit, në qofë se vazhdojmë për këshillit, unë edhe pse kom kërkuar dhe se për të urbanizmi që në kohë sa më të shpejt ta kompleton elaboratin, por edhe këtu ndërlidhe me atë që insistimin që e ka pat pjesa e shumicës që sa më parë ta vendojmë në rendin dite, administrata e urbanizmit gjithmonë ka thënë që na duhet kohë derisa ta kompletojmë. Por në qofë se vazhdojmë kjo përbërje, unë marrë për obligim që në kohë rekord të marrin edhe elaboratin për atë plan. Edhe do shohin që nuk ka asnjë të thosh asnjë mashtrim apo nuk ka asnjë prapavi jashtë asaj mos i tash të elaboroj shkelet të cilët janë bërë në atë plan ekzistuar. Është një moment që ka kaluar. Ka rekord atëherë besoj se çdo ditë sot duhet pasi që ne ende jemi këtu legjitim. Ende nuk është për bërë, duhet sot të dorëzoj elaboratin në emailat të gjithë shqiptarëve dhe pse. Dhe sa të dorëzosh? Kur? Dhe dokumentacion për rrugës të rrugës. Pasi që janë pasi që janë dokumente elektronike të nënshkruara të mbuar, nuk ka mundësi ndryshime gjithë të ndërgohë. Në kontakt me udhëtesin e sektorit të urbanizmit, doja kërkoj materialin edhe njëherë, deri ku kam rritur me këtë material, me elaboratin, dhe doja dorëzoj këshilltarëve. Kur? Në qoftë se ka gati, sot, në qoftë se nuk e ka gati, brenda javës, ta kompleton edhe do dorëzoj. Duhet ta ketë gati sepse kishte seancë të përgatitur për. Fix. Në qoftë se ka gati, doja dorëzoj. Sot. Në rregull. Kryetar, deri kur të duhet qeveria t'ju lajmërojë, cilat janë në fazë ligjore për çështjen e këshillit? Qeveria saktësisht nuk e dim kur e ka marrë informacionin, e dim domethënë datën që kryetari i komunës e ka informuar ministrinë e qytetit lokal, më pastaj brenda 7 ditëve ministria e qytetit lokal është obliguar të informon qeverinë, edhe qeveria brenda një muaji është obliguar të sjellë vendim rreth kësaj situate. Nëse shkohet zgjedhje, do jeni njëshi për sëri besës? Nuk e vendosi unë atë, e vendosin... Ju personalisht. Kështu, nuk e vendosi unë, e vendosin organet... Ishi pranua, zdisi që jo bëjt për e qërë. Kështu, ata e vendosin organet partijat. Do e kishit pranuar nëse vendos? Normal që ata vendosin që të jesë, të ngeli une, do të vazhdoj une. Por, vendimin e marrin organet partijat që nuk e marrin. Andi, nga lista më mirë për të to, si do tjetë situata nëse shkohet zgjedhje? Po, pa tjetër se do të vendosin edhe në përkatësisht të grupacionit, por me siguri që janë dhjo do të prezentet për sëri iniciativa në një. Po, Blerin, nga BDI, do jeshti njëshi? Është njëshi, do me thonë, BDI është një strukturuar dhe që dojeri i mërvendimet në organet partijak. Dhe pranoni nëse të? Por, jo mi gacën të pranoj sepse piknisjen e patëm jo më lartë se 5-6 muaj dhe me ndoj se do të vazhdojmë. Ju falënderoj shumë që ishi pjesë e misionit Horizont. Shpresoj të shihemi pas rikonstruimit nëse është i ri këshilli ose nëse vazhdon me të njëjtën fond, veç me debate më të mira. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur. Shpresojmë që komuna e Tetovës nuk do të presë më drurin dhe nuk do të izolvencojë ato
Deri në emisionin tjetër Horizont, nga Univerziteti Emi Bashkëmirupafshim.